Po, e kam ndjekur, dhe në fakt është era e dytë në Kosovë që kthehet diskutimi. Është një diskutim që në fakt në Kosovë është bërë në suazat as politike, po është bërë në suazat fetare. Dhe për mua është një dështim i pastër i lëvizjeve vendosje për treguar që ata janë një parti që vërtet mbështet drejtë njerëzit. Shko, ka pas një përçarje, është shumë e çuditshme se si vetë vendosja është çarë në një numër që kanë vendosur kundër, një numër që kanë vendosur pro, një numër që kanë abstenuar, dhe me thënë nuk kanë qënë të unifikuar saj përket kësaj çështje. Në ky Shiko, ligj, këto në këtë ndryshime kanë aspekt, përçarë vetë vendosjen. që ai ligj nuk është vetëm për këtë çështje, ai ligj është një ligj që i duhet Kosovës për të gjitha marrëdhëniet civile. Po flasim për kod civil. E dyta, thash, diskutimi është Ja, zhvilluar në kishim kohë, suazën kishim e gjithë kohë. fes. Ja, do vim. Më kupton, unë jam fetar ose unë jam musliman dhe ne muslimanët do Musliman. mbështesim këtë gjë. Aty deputetët janë përfaqësues të popullit, ndërsa të popullit dhe interesat feve. Ose ta pranojmë atëre që Parlamenti i Kosovës, përfshi dhe vendosjen, që kanë kontroluar nga, le themi, religioni musliman, nga feja muslimane, dhe atëre atë Çfarë du të krizë deklarojnë si është një parti rrezikshme që e muslimane kuptam. dhe jo le themi, parti si që mbajt dhe vendosi që një parti që vërtet liberale, që mbështet të tjerat e demokracisë, të Dhe drejtë të drejtat njeriut. e njeriu. Çiko, kam në studio Margarita Kolën, është Është vërtet e avokate. papranueshme. I duken pak teza shumë të ashpra këto që ju po hidhni. Zonja Kola, si mendon? Shiko, Unë s'po diskursi gjykoj, jo, më ose thonë unë po shikoj ligjërimi. realitetin e Jo, po diskursit. le të shohim, domethënë, Jo. fakti është që kemi opinione dhe qëndrime katërsipërisht kundërta në lidhje me këtë çështje. Dhe kjo s'ndodh vetëm në Kosovë, kjo ndodh edhe në Shqipëri, sa herë është diskutuar kjo historia e ndryshimit kodit civil në këtë pikë. S'pari njërë, unë të bëjmë marrëveshjen e fjalës që ligjërimi im në lidhje me këtë çështje do jetë totalisht dhe katërsipërisht një diskutim dhe një ligjërimi tipit ligjor. Juridik, Juridik, thelbësisht, pa. thelbësisht për arsye se nëse flasim pastaj për qëndrime të natyrës politike, shoqërore, sociale e të tjera e tjera, mund të shkojmë në drejtime të cilat nuk do mjaftojnë minutat e këtij emisioni. Tani, nëse unë nisem nga fakti që ju me të drejtë dhe më pëlqeu shumë që ju i paraqitur dhe numerikisht mënyrën se si ishte votuar në Parlamentin e Kosovës, vura re që minoritetet, të cilat përbëjnë pakicën e deputetëve, kishin një numër shumë të përafërt me deputetët e vetëvendosjes që kishin votuar kundra. Pra kemi 9 nga minoritetet, deputetë të minoriteteve që kanë votuar kundër dhe 14 nga lëvizja vetëvendosje e cila përbën shumicën. Pra, kjo tregon dhe ju e dini kush përfaqësohen nga minoritetet në Kosovë, janë kryesisht serbët që kanë numrin më të madh, pakica turke dhe disa pakica të tjera. Pra shikoni që edhe deputetët e këtyre shoqërive që presupozohet që kanë një mbrojtje sociale tjetër, pra që nuk janë shqiptar, atëherë kanë votuar kundra. Kjo tregon pra që të ndahet me thikë qëndrimi i drejt apo jo i drejt, kur shoqëri të ndryshme pasqyrojnë qëndrime diametralisht të kundërta, atëherë nuk bën gjë tjetër, vetë se qëndron në anën e një grupimi dhe del në anën e grupimit tjera. Tani, sa herë që ka kthesa të tilla të rëndësishme shoqërore,